Ka jeta ditën e sotme në moshën 82 vjeçare Aneta Rama, e cila pra ishte nëna e kryeministit të Shqipërisë Edi Rama dhe gjithashtu edhe gruaja e skulptorit Kristaq Rama, ndërsa lajmin e ka bërë me dije vetë kreu i qeverisë ku shprehet se nëna e tij ka qenë guri këndor i shtëpisë Forcës Askush. Ishte drita dhe guri këndor i shtëpisë ku rritëm e u bën burra e ku mbetëm gjithë një fëmijë. E di që derisa të shoh dot diellin e yje do të jesh me mua e bukur dhe Forcës Askush. Do na mungosh shumë, por asgjë më shumë nuk do bëje dot për ne, se sa e pamundura që bëre plot përkushtim gjithë jetën, prandaj prehu në paqe mam, ka shkruar kryeministri Rama. Aneta Rama do të përcjellet për në banesën e fundit në orën 17, ndërsa në komunikim të drejtë për drejtë kam kolegen Daniela Maloku, pikërisht nga lagja dhe banesa ku ajo ka jetuar. Daniela, të përshëndes. Përshëndetje Besi. Është ndarë në fakt nga jeta në moshën 82 vjeçare Aneta Rama, nëna e kryeministrit Edi Rama dhe gruaja e një prej artistëve më të njohur dhe skulptorëve më të njohur në vend, zotit Kristaq Rama, i cili në fakt është ndarë nga jeta vite më parë. Lajmin e hidhur e bëri të ditur mëngjesin e sotëm vetë kryeministri Rama nëpërmjet një statusi në Facebook me fjalë të ndjera, ndërkohë që në fakt ai së bashku me familjarët, së bashku me të vëllain e tij Olsi Rama ka kërkuar mirëkuptimin edhe të familjarëve dhe të afërmve që dëtonin të ishin pranë tyre në këto momente të vështira, por për shkak të situatës të krijuar nga pandemia në vendin tonë, kanë zgjedhur në fakt që pra të mos presin takimet e fundit në shtëpinë e të ndjerës. Në fakt, Aneta Rama është një nga stomatologët e para në vendin tonë, e cila edhe në vitin 2018 u nderua me çmimin nderi i stomatologjisë shqiptare. Ceremonia e varrimit pritet të bëhet në orën 17:00, ndërkohë që pra, siç e theksova edhe më herët, në banesën e të ndjerës ka vetëm familjar. Ndërkohë që ne jemi duke parë edhe pamjet kur pikërisht në lagjen pra ku ka banuar Aneta Rama ka mbërritur edhe eskorta e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, ndërsa pra sigurisht është një situatë pazakontë si pasojë e pandemisë shkaktuar nga pandemia COVID-19 dhe për këtë arsye nuk do të ketë një ceremoni zyrtare apo një pritje zyrtare për Aneta Ramën, teksa lajmin e kanë bërë me dije edhe vetë djemtë e tij Olsi dhe Edi Rama. Daniela, falenderojmë për informacionet që përcollen në këtë komunikim të drejtë për drejtë, teksa do të vijojmë me të tjera zhvillime.